الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله عز وجل وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار ما من الله تجد مشيش متمشروسط فلندرم الله جل جلاله زوتي نفيتم تبرتيت الله نفلندرم dhe vetëm prej ti ndihmë dhe falje kërkojmë. Allahu xhalla xhelalu i lutemi që të na ruaj prej skeqes, e cila nuk është gjë tjetër vetëm se pasojë e veteve dhe veprave tona, cili ndo që Allahu xhalla xhelalu udhëzon në rrugë të drejtë nuk ka kusht ta humbë prej saj, dhe cili do që devijon dhe humbet udhën në drejtë, nuk mund ta udhëzojë në të drejtën as kusht tjetër përveç Zotit xhalla xhelalu. Dëshmoj dhe deklaroj se nuk ka të adhuruar me të drejtë përveç Allahut, Zotit të vetëm të vërtetë. Dëshmoj dhe deklaroj se Muhamedi alayhi salatu wasalam ishte robi i Zotit dhe i dërguari i tij, paqja dhe mëshira dhe mirësi dhe bekimet e Zotit xhalla xhelaluhu derdhshin mbi të, mbi familjen e tij të bekuar, mbi shokët e tij të nderuar dhe mbi të gjithë besimtarët e sinqertë që ndjekin dhe pasojnë rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Allahu xhalla xhelaluhu i drejtohet mbar njerëzimit në Kur'an kur thotë: O ju njerëz, friksoni Zotit tuaj, i cili krijoi juve për një vetje të vetme, dhe prej tij krijoi bashkëshorten e tij, dhe prej këtyre të dy bashk i madhi Zot krijoi shumë burra dhe gra. Friksojuni Allahut me emrin e cilit përbetoheni, ruajini lidhjet farefisnore midis jush, dijeni se Zoti është mbi ju mikqyrës. Gjithashtu i madhi Zot xhalla xhelalu i drejtohet besimtarëve duke i thënë: O ju që keni besuar, friksojuni Allahut dhe mos flisni vetëm se mirë dhe drejt. Nëse ju do të flisni mirë dhe drejt, Allahu do t'ua falë gjunahet dhe do t'ju mundësoj që vazhdimisht bëni veprat mira. Kush i bindet Allahut dhe dërguarit e tij Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, padyshim që ka fituar lumturinë e vërtet, lumturinë e kësaj bote dhe lumturinë e botës tjetër. Zoti xhalla xhelalu i drejtohet gjithashtu muslimanëve kur thotë: O ju që keni besuar, friksojuni Allahut, friksojuni Allahut ashtu siç meriton Allahut të friksoheni, dhe se vdekja mos ju gjej vetëm se duke qenë musliman. Në vijim, fjala më e mirë dhe më e bukur është fjala e Zotit xhalla xhelaluhu, s'ka dyshim se orientimi më i mirë është orientimi që skicoi me jetën dhe me veprën e tij Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Pa dyshim se punët më të këqija janë sajesat në fenë e Zotit. Çdo sajes është bidat, çdo bidat është humbje dhe çdo humbje përfundon në zjarrin e xhehenemit. Allahu xhalla xhelaluhu, lutem me emrat e tij të bukur dhe atributet e tij të larta që të na ruaj neve dhe gjithë besimtarët dhe besimtarët nga zjarri i xhehenemit. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات او الله فالي بسمتار دي بسمتارت اتا që janë gjallë për tyre dhe ata që kanë ndruar jetë. Allahu xhalla xhelaluhu na ka treguar në Kur'anin famëlart se dashuria ndaj Zotit xhalla xhelaluhu është qëllim të cilin e synon çdo besimtar dhe besimtare mbi sipërfaqen e dheut. Çdo besimtar dhe besimtare dëshiron që në jetën e tij dhe me jetën e tij, me punët e tij dhe me veprat e tij, me fjalët e tij dhe me sjelljet e tij, ti adhurohet dhe ti përkushtohet dhe ti nënshtrohet Zotit xhalla xhelaluhu. Dhe adhurimi nuk mund të jetë adhurim nëse nuk ka dashurinë brenda bashkë me nënshtrimin. Kështu që jeta e besimtarit është për të arritur dashurinë e të madhit Zot xhalla xhelaluhu. Dhe mundohet besimtari me namazin e tij, me agjërimin e tij,
me zeqatin e ti, me haxhin e ti, me dhikrin, me leximin e Kur'anit, me tobe, istighfarin e kështu me radhë, që ta arrij dashurinë të madhit Zot Xhella Xhelaluhu. Ai në këtë formë shpreh se është prej aty në njerëzve që e duan Zotin Xhella Xhelaluhu. Ndërsa dashuria e të madhit Zot, ai është një sekret që Zoti Xhella Xhelaluhu e ka fshehur dhe ne nuk mund ta zbulojmë, as nuk mund ta dim se ku është hedhur në robët e Zotit Xhella Xhelaluhu. Normalisht që Allahu Xhella Xhelaluhu ka premtuar se ka dashuri për çdo besimtar dhe besimtare. Pastaj kjo dashuri ndryshon në saj të përkushtimit të njeriu që ka ndaj Zotit Xhella Xhelaluhu. Allahu Xhella Xhelaluhu në Kur'an thotë: "Ala inna awliya Allahi la khawfun alayhim wa la hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun." Të dashurit, miqtë e Zotit, janë ata të cilët Zoti ju ka garantuar qetësi dhe lumturi. Nuk do të ketë për ta tmerr, frikë, nuk do të ketë për ta mërzi. Të dashurit dhe miqtë e Zotit janë ata të cilët besuan dhe Zotit Xhella Xhelaluhu janë përkushtuar. Që çdo njeri që ka besuar në Zotin Xhella Xhelaluhu, ka besuar Kur'anin famëlart, ka besuar Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, e besoi Islamin si feja e vetme e vërtetë e pranuar tek Zoti Xhella Xhelaluhu, ky njeri është futur në dashurinë të madhit Zot. Pastaj sa më i madh të jetë përkushtimi i tij, aq më shumë shtohet dashuria e Allahut ndaj robit të tij. Për këtë arsye dhe pejgamberi i Zotit sallallahu alaihi wasallam na mësonte neve që t'i lutemi Allahun Xhella Xhelaluhu që të na dhurojë për dashurisë të tij. Jo vetëm kaq, po të na dhurojë neve shkaqet dhe arsyet që na bëjnë të fitojmë dashurinë të madhit Zot Xhella Xhelaluhu. Thoshte Muhamedi sallallahu alajhi wasallam në lutjen e tij: Allahumma inni es'aluka hubbaka wa hubba man yuhibbuka wal 'amala alladhi yusiluni ila hubbik. O Allahu Zot i gjithësisë, un kërkoj prej teje që të jem prej aty në njerëzve që ti do fort. O Allah, un kërkoj prej teje që të jem prej aty në njerëzve që ti do. O Allah, më mundëso që ti jemi dashur tek njerëzit që ti i do. O Allah, më mundëso që të punoj dhe të veproj vepra të atilla që më mundësojnë mua dashurinë tënde. Kështu që dashuria për Zotin Xhella Xhelaluhu ka të bëjë me imanin, dashuria për Zotin Xhella Xhelaluhu ka të bëjë me përkushtimin e njeriu ndaj Zotit Xhella Xhelaluhu. Dhe kur flitet për dashurinë e Allahut Xhella Xhelaluhu, normalisht njerëzit ndonjëherë mbeten si të hutuar, sepse flitet për të në përgjithësi, termat përgjithshëm, dashuria për Zotin dhe dashuria e Zotit. Do të doja që hutbja e sotme të jetë në terma praktik se si ne mund ta fitojmë dashurinë të madhe të Zotit. Allahu na bof prej të dashurve të Tij. Një ditë, njëri prej njerëzve vjen tek Muhamedi sallallahu alaihi wasallam dhe po e priste në pragun e derës xhamis. Enes ibn Malik radiallahu ta'ala anhu na transmeton ngjarjen. Thotë Enes ibn Malik: erdi një beduin nga larg tek pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ndërkohë që po dilte nga dera e xhamisë. Wa qal ya Muhammad mata as-sa'a? Tha o Muhammad sallallahu alajhi wasallam, kur do të bëhet kiameti? Fa qala rasulullah sallallahu alajhi wasallam, ma a'dadta laha? Fa kanna ma ughshi 'ala ar-rajul. Tha pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, ti çfarë ke përgatitur për kiametin që po pyet se kur do të bëhet? Tha Enes ibn Malik si kur i ra të fikë, si kur i ra pika. Fa kal, ma a'dadtu laha këthira l'amel, inna ma a'dadtu laha hubba Allahi wa Rasuli. Fa kal Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, al mar'u ma' man ahab. A i burin dhejti pak dhe u mendu, nuk e priste këtë pyetje nga pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, ndërkohë që ai po priste përgjigjen se kur do të jetë kiameti, i tha pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, kur çfarë ke përgatitur ti për kiametin? Ai tha, kur do të bëhet kiameti? Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam tha, ti çfarë ke përgatitur për kiametin? Qëndroi pak dhe tha, o pejgamberi i Zotit, nuk kam përgatitur për të ndoshta shumë punë. Ama kam përgatitur për të dashurinë për Allahun dhe dashurinë për pejgamberin sallallahu alajhi wasallam. Fa kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, el mar'u ma' man ahab. Njeriu në botën tjetër do të jetë me atë që ka dashur më shumë në jetën e kësaj bote. Nëse duam të fitojmë dashurinë e Allahut Xhella Xhelaluhu, duhet të jetë Allahu Xhella Xhelaluhu më i dashuri, më i shtrejti dhe më i shenjti për ne.
والذين آمنوا أشد حبا لله. Ndërsa besimtarët dashurinë më të madhe e kanë rezervuar për Allahun Xhellal Xhelaluhu. Ndërsa për Muhammedin sallallahu alaihi wasallam thot Zoti Xhellal Xhelaluhu: "Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim." Thuaju o njerëz, nëse ju pretendoni dashurinë e Zotit, atëherë pasomëni mua Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. T'ju doj Allahu. Jo vetëm kaq, po do t'ua falë gjunahet, se Allahu është shumë i mëshirshëm dhe shumë falës ndaj robëve të tij. Nëse duam fitojmë dashurinë e Allahut xhelal xhelaluhu, duhet jemi korrekt me farzet dhe detyrimet që na ka vënë Zoti xhelal xhelaluhu. Allahu xhelal xhelaluhu në hadithin kudsi ka thënë: "Wa ma taqarraba ilayya 'abdi bi shay'in uhibbu ilayya mimma iftaradtuhu 'alayhi." E nuk më afrohet mua robi me gjë tjetër siç mund të më afrohet duke kryer detyrimet që ka ndaj meje. E nëse je i rregullt me detyrimet ka shi Zotit, atëherë mundohu të jesh sa më korrekt në çështjet e syneteve dhe çështjet vullnetare prej adhurimeve. Kur e mësojmë synetin e pejgamberit sa selam ose traditën e pejgamberit sa selam, nuk e mësojmë atë për të mos ta bërë, po duhet ta mësojmë për ta vepruar në jetë. E mësojmë synetin për ta bërë pjesë të jetës tonë. Allahu xhalla xhelalu ka thënë në hadithin kudsi: "Wa la yazalu 'abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibba." E kështu robi im do të vazhdoj të më afrohet dhe të më afrohet dhe të më afrohet, duke bërë adhurimet vullnetare derisa të arrij në gradën që unë ta dua robin tim. Fa idha ahbabtu kuntu sam'uhu alladhi yasma'u bihi wa basaruhu alladhi yubsiru bihi wa yaduhu allati yabtishu biha wa rijluhu allati yamshi biha wa la in sa'alani la'utiyanna wa la in ista'adhani la'udhanna. Anasa robin tim unë dua shumë dhe bëhet prej të dashurve të mi, unë do të jem shikimi i tij që shikon me të, dëgjimi i tij që dëgjon me të, dora e tij që lëviz me të, këmba e ti që ecën mbi të. E nëse më kërkon diçka, do t'ja plotësoj. E nëse kërkon mbrojtje për diçka, unë do ta mbroj. O Allah, na bëj neva, Zot, prej të dashurve të tu. Dhe prej gjërave që fiton njeriu nëpërmjet tyre, dashurinë të madhit Zot është të ngutet në momentin më të parë që mëson se diçka e ka kërkuar Zoti ose i dërguari i tij sallallahu alajhi wasallam. Si shta Musa alayhi salatu wa salam: "Wa ajiltu ilayka rabbi litarda." Unguta për tek ti o Zotim. Unguta. Erdha para orarit, sepse dua të fitoj kënaqësinë tënde. Kështu dhe besimtari, në momentin e parë që mëson se shtot Zoti dhe i dërguami i tij sallallahu alaihi wasalam, duhet të ngutet dhe ta bëj i pari, sepse jeta e kësaj bote nuk dihet se sa është dhe se sa zgjat. Prej gjërave praktike që na mundsojmë të fitojmë dashurinë e Allahut xhelal xhelalu është që të jemi modest me besimtarët dhe krenar dhe ballart me jo besimtarët. Allahu xhelal xhelalu në Kur'an thot: "Ya ayyuhalladhina amanu man yartadda minkum 'an dinihi fasawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbuna adhillatin 'ala al-mu'minina 'izzatin 'ala al-kafirin." O ju që keni besuar, nëse ju lini fen, nëse ju kaloni në mosbesim, Allahu nuk ka nevojë për adhurime dhe për punët e juaja. Jo vetëm kaq, po Zoti xhelal xhelalu do t'ju zëvendësojë me një popull që Allahu i don ata dhe ata e duan Allahun xhelal xhelaluhu. Dhe ndër cilësitë e këtyre njerëzve thot Zoti: "Modest
me besimtarët, ballar dhe krenar me jo besimtarët. Cilësia tjetër, wa yujahiduna fi sabilillah. Dhe bëjnë gjihad në emër të Zotit dhe për kauzën e Islamit. Dhe normalisht gjihadin nuk kupton luftën e shenjt, e cila bëhet kur atëherë janë kushtet dhe mundësit dhe janë rrethanat. Dhe nuk kupton gjithashtu gjihadin me vetveten. Fitoren dhe luftën me nefsin, me epshet, të dalësh nga haramet. Ajo është gjihad, ajo është luft. Muhammedi sallallahu alaihi wasallam thot: "Wal mujahidu man jahada nafsuhu." Mujahid, luftëtar, është ai që del fitimtar, fitimtar me nefsin e tij, me veten e tij, me epshet e tij, me ndjenjat e tij dhe me tekat dhe me qejfet e tij. Ai është mujahid i vërtet. Për gjërave praktike që na bëjnë neve të fitojmë dashurinë të madhit Zot është asketizmi nga dynjaja. Sahl ibn Sa'd As-Sa'idi thot se një burrë pyeti pejgamberin sallallahu alajhi wasallam dhe i tha: "Ya Rasul Allah, dullani ala shay'in in 'amiltu wa habbani Allah wa habbani an-nas." Tha o pejgamberi Zotit, më trego për diçka që nëse e bëj, fitoj dashurinë e Allahut dhe dashurinë e njerëzve. Shumë e vështirë për të fituar dashurinë e Allahut dhe dashurinë e njerëzve. Tha o pejgamberi Zotit, më trego për diçka, nëse e bëj, do të fitoj dashurinë e Allahut dhe dashurinë e njerëzve. Fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam: "Izhad fi dunya yuhibbuka Allah, wazhad fi ma aidi an-nas yuhibbuka an-nas." Sa pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, mos lakmo dynjan, se atëherë do të dojë Allahu. E mos lakmo atë që është në duart e njerëzve, se atëherë do të duan edhe njerëzit. Për gjërave praktike dhe për punëve praktike që na bëjnë neve të fitojmë dashurinë Allahun xhelaluhu është devotshmëria ndaj tij. Allahu në Kur'an thot: "Inna Allaha yuhibbul muttaqin." Allahu i don njerëzit e devotshëm. Dhe për gjërave praktike që ne fitojmë nëpërmjet saj dashurinë të madhit të Zot është që me qenë të drejtë. Thot Zoti xhelaluhu në Kur'an: "Wa anihkum bainahum bil qist." Inna Allaha yuhibbul muqsitin. E gjyko mes njerëzve me drejtësi, se Allahu i don njerëzit e drejtë, ata që mbajnë drejtësi. Të jesh i vërtet në atë që thuat, mos gënjesh. Ka thënë Muhammedi sallallahu alaihi wasallam: "In ahbabtum an yuhibbuka an yuhibbakum Allahu wa rasuluhu, usduku i dha kultum." Nëse doni që të fitoni dashurin e Allahut dhe dashurin e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, thoni të vërtetën kur të flisni. Nëse duan fitojmë dashurin e Allahut xhelel xhelaluhu, duhet çojmë në vend përgjegjësi dhe amanetet që marrim për sipër. Ka thënë Muhammedi sallallahu alaihi wasallam: "Nëse doni hadithi, nëse doni që t'ju dojë Allahu dhe i dërguari i tij sallallahu alaihi wasallam, addu ma tumintum, çoni në vend detyrimet dhe përgjegjësitë dhe amanetet që keni marrë përsipër." Sjellja e mirë me komshiun e bën njeriu që të fitojë dashurinë e Allahut dhe dërguarin e tij sallallahu alaihi wasallam. Ka thënë Muhammedi sallallahu alaihi wasallam: "Nëse doni që t'ju dojë Allahu dhe i dërguari i tij sallallahu alaihi wasallam, ahsinu ila jiwarikum, silluni mirë me komshit e juaj." Fitimi i dashurisë të madhit Zot xhella xhelaluhu është atëherë kur njeriu bën shkaqet dhe arsyet. Dhe për shkaqet dhe arsyet është që njeriu nuk duhet të shpërdorojë, po duhet të jetë i mesëm. Thot Zoti xhella xhelaluhu në Kur'an: "Wala tusrifu, innehu la yuhibbul musrifin." E mos shpenzoni, se Allahu nuk, dhe mos shpërdoroni, se Allahu nuk i do ata që shpërdorojnë.
Shpërdoruesit nuk mund të jenë të dashurit e Allahut, sepse Zoti i ka përmendur diku tjetër në Kur'an, innal mubadhirina ikhwanu shayatin. Ata që shpërdorojnë janë vëllezërit e shejtanit dhe djallit mallkuar, Allahu na ruaj. Dhe këta njerëz nuk mund të jenë kurrë të dashurit e Zotit xhalla xhalaluhu. Sa më shumë të mbështetemi Allahut, aq më shumë do të jemi në dashurinë e tij. Thot Zoti xhalla xhalaluhu në Kur'an, inna Allaha yuhibbul mutawakkilin. Allahu i do ata të cilët i mbështeten Allahut xhalla xhalaluhu. Ti jesh i butë. Ti jesh i butë në komunikim dhe në sjellje. Ti jesh i butë. Është prej aty në gjonave që ti mund të fitosh dashurinë të madhit Zot. Muhamedi sallallahu alaihi wasallam thot: "Inna Allaha tabaaraka wa ta'ala rafiqun yuhibbu ar-rifqa fi al-amri kullihi." Allahu xhalla xhalaluhu vetë ai është i butë me robët e tij. Dhe e do butësinë dhe i do njerëzit e butë, siç ka thënë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Të mbash premtimin e dhënë, fiton dashurinë të madhit Zot, xhalla xhelaluhu. Ka thënë Allahu në Kur'an, inna Allaha la yuhibbul kha'inin. Allahu nuk i do ata që e thyejnë premtimin. Kështu që ti mund të kuptosh nëse politikanët janë të dashurit e Zotit apo jo. Premtimet që i japin gjitha përpara fushatës elektorale, sa të mbarojë fushata elektorale, asnjë premtim nuk mbajnë. Edhe ti e kupton në përmjet kësaj, se sa i donë Allahu këta njerëz apo nuk i donë. Dhe ne jemi dëshmitar, sa premtime kanë dhënë dhe sa kanë realizuar faktikisht. Prej gjërave që nëse ti i bënë, fiton dashurinë të madhit Zot xhalla xhelaluhu, është ti jesh pranë muslimanit kur ai ka nevojë dhe ndihmë. Kur ka nevojë për ndihmë, kur ka nevojë për ta ndihmuar, për të kryer një hall apo një problem. Pejgamberi i Zotit sallallahu alaihi wasallam thot: "Ahabbu an-nasi ila Allah anfa'uhum." Njeriu më i dashur ke Zoti është ai që është më i dobishëm për njerëzit. "Wa ahabbu al-a'mali ila Allah idkhalu sururin ala qalbi muslim." E puna më e dashur ke Zoti është që të gëzosh një musliman i cili ka një hall dhe një breng. Dhe pejgamberi i Zotit sallallahu alajhi wasallam jep disa shembuj. Yakshufu kurbahu wa yaqdi deynahu. Si për shembull i largon një breng dhe një hall për hallën e saj bote, apo i shlyn atij një borx. Thot Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Au yatludu anhu ju'an. Ose i largon atij një etje apo një uri që ka zënë. Wala an amshi ma akhi fi hajatin hatta yuqdiha ahabbu ilayya mimma an a'taqifa fi masjidi hadha shahra. E që të ri me vllajin tim derisa të mbaroj hallin e tij apo nevojën e tij, është më e dashur për mua se sa të ri një muaj në xhami duke adhuruar Zotin xhalla xhelaluhu. Gjithashtu thot Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, wa man masha ma akhihi hatta yuthbita hajatahu thabbata Allahu qadamayhi yawma tazulu al-aqdam. E ku shkon me vllajin e tij derisa ta mbaroj hallin apo nevojën që ai ka, Allahu xhalla xhelalu do ta bëj të qëndrueshëm ditën e gjykimit kur do të rrëshqasin këmbët e njerëzve nga ura e siratit. Allahumma inna nas'aluka hubbak wa hubba man yuhibbuk wal 'amal alladhi yusiluna ila hubbik. O Allahu Zotë i gjithësisë, ne kërkojmë prej Teje që të arrijmë dashurinë Tënde. O Allah, na mundëso dashurinë atyre njerëzve që Ti i do. O Allah, na mundëso që të punojmë dhe të veprojmë veprat e atilla që na mundësojnë të arrijmë dashurinë Tënde. E kulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li sa'iril mu'minina min kulli dhanb fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Kërkojini Allahu xhalla xhelalu falje në këto momente. Janë momentet më të mira kur robi mund të kërkoj falje Zotit xhalla xhelaluhu. Alhamdulillah,
الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على عبده ورسوله الذي اصطفى، وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، الله جل جلاله وتفيتم بشوق فلندرويم مرسي دي بكيمة الزوت تشوفشن بمحمد صلى الله عليه وسلم dhe mbi të gjithë besimtarët dhe besimtarët që ndjekin dhe e pasojnë rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Të duash Zotin Xhella Xhelaluhu do të thotë që ti të ndjesh ëmbëlsinë dhe shijen e besimit. Besimi, Islami ka shije. Nëse njëri ju arrin në gradën që e don Allahun Xhella Xhelaluhu dhe Allahu dhe i dërguar i tij sallallahu alajhi wasallam është gjë më e shtrenjtë dhe më e shenjtë dhe më e dashur për të, këtij njeriu Allahu xhalla xhelaluhu do t'i japin zemrën dhe shpirt shijen dhe ëmbëlsinë e besimit. Ka thënë Muhamedi sallallahu alajhi wasallam: "Dhaqa ta'm al-iman aw halawata aw halawata al-iman" fi riwaya. Men كان الله ورسوله أحب إليه مما سواهما. Do ta shijoj ëmbëlsin, shijen që ka besimi. Jo çdo njeri, pa ai që arrin dashurinë të mallit Allah, dashurinë e Allahut dhe dashurinë e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam më shumë, më lart se çdo gjë tjetër. Allahu dhe i dërguar i ti, ti jenë më të dashur për të, se çdo gjë tjetër, se pasuria, po vallaj, se pasuria, se fëmia, se fëmia, se familja, se familja, se vetë vetja, se vetë vetja. Nëse donë të shiosh që është imani, që është je ka imani, nëse do të provosh, atër bëja Allahu në gjellë gjellalu gjënë të më të shenjtë dhe më të shtrenjtë. Bëje pejgamberin sallallahu alajhi wasallam gjën tënde më të shenjtë dhe më të shtrenjtë. Allahu na bofë këtyre njerëzve. Dhe për gjëra ose për veprat që neve na mundsojnë të fitojmë dashurinë e Allahut xhalla xhelaluhu është morali i lartë, edukata dhe sjellja e mirë. Pejgamberi i Zotit sallallahu alajhi wasallam thotë: "Inna Allaha yuhibbu ma'ali al-akhlaqi wa yakrahu safasifaha." Allahu i don njerëzit me moral të lartë, njerëzit e sjellshëm dhe të edukuar, e Allahu i urren ata të cilët nuk e posedojnë një gjë të tillë, nuk e zotërojnë këtë gjë. Nëse duam fitojmë dashurinë e Allahut xhalla xhelaluhu, vazhdimisht duhet pendohemi tek Allahu, vazhdimisht, vazhdimisht, vazhdimisht. Se Zoti në Kur'an thot: "Inna Allaha yuhibbu at-tawwabin." Allahu i don ata të cilët vazhdimisht pendohen tek ai. Nuk ka thon ata që pendohen, tawwabin. Në gjuhën arabe po përkthehet në shqip është ata të cilët vazhdimisht pendohen tek Allahu xhalla xhelaluhu pa ndërprerë. Allahu na bofë këtyre njerëzve. Prej gjërave që neve na mundsojnë fitojmë dashurinë e Allahut xhalla xhelaluhu është dhimbshuria dhe qetësia. Ti je i dhimbshur natyrë dhe ti je i qetë. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam i drejtohet sahabijut duke i thënë: "Inna fika la khaslatani yuhibbuhuma Allahu wa rasulu, al-hilmu wal anat." I tha pejgamberi sallallahu alajhi wasallam: "Ti ke dy cilësi, dy virtyte që i don Allahu dhe i dërguari i tij, qetësia dhe dhimbshuria." Prej gjërave që na mundsojnë të fitojmë dashurinë e të madhit Zot xhalla xhelaluhu është leximi i përhershëm i Kuranit. Jo leximi në Ramazan i Kuranit, leximi i përhershëm i Kuranit. Ka thënë Muhamedi sallallahu alajhi wasallam: "Men sarrahu an yuhibbahu Allahu wa rasuluhu sallallahu alaihi wasallam falyqra alquran." Kushdo që ta doj atë Allahu dhe i dërguari i tij sallallahu alaihi wasallam, let lexoj për herë Kur'anin. Allahu na bof për këtyn e njerëzve.
Falja dhe toleranca, ti jesh falës, tolerosh. Thot Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, inna Allah yuhibbu as-samah fi ash-shira', ar-rajula as-samiha fi ash-shira' wal-bay' wal-qada'. Allahu jalla jalaluhu e don atë njeri i cili toleron kur shet, toleron kur blen, toleron kur gjykon. Dhe e fundit fare, që është dhe një simbolistik që dallon ehlusunetin ose sunit nga rafidat shijat. Kush është kjo simbolistik? Dëgjojeni Muhammedin sallallahu alaihi wasallam i cili ka thënë: Men ahabba al-ansara ahabbahu Allah wa man baghadahum abghadahu Allah. Kush i don ansarët, atë do ta doj Allahu xhalla xhelaluhu. E kush i urren ansarët, kush janë ansarët? Shokët e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, Medinasit. Atë do ta urrej Allahu xhalla xhelaluhu. Gjithashtu Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: La yuhibbul ansara mu'minun hatta yalqa Allah yuhibbuhum laqiya Allah yuhibbuhu wa man abghadha al-ansara hatta laqiya Allah yabghiduhum laqiya Allah yabghiduhu. Kush i don ansarët, pse janë përmend ansarët dhe nuk janë përmend muhaxhirët? Sepse numri muhaxhirëve ka qenë shumë i pakët dhe numri haxhirëve janë ekzekutuar nëpër luftra, dhe ata që mbetën për ta mbartur Islamin dhe për ta transmetuar Islamin brez mbas brezi kanë qenë ansarët. Për këtë arsye shijat nuk i kanë problemet me muhaxhirët, se shumica aty në kanë vdekur nëpër luftra dhe kanë vdekur shumë shpejt para vdekjes, pas vdekjes Muhamedit sallallahu alajhi wasallam. Problemet e tyre janë me ansarët, për këtë të cilët Muhamedi sallallahu alajhi wasallam ka thënë: Kush i don ansarët fort dhe do të vdesi dhe largohet nga kjo botë duke i dashur ansarët fort, do të takoj Allahun duke dashur Allahu fort këtë besimtar që i don ansarët fort. E kush jeton në këtë botë duke i urryer ansarët derisa të vdesi dhe të takoj Zotin, do të takoj Allahun duke i urryer Allahu këtë njeri shumë fort. Allahun na ruajt. Ka thënë Muhammed sallallahu alajhi wasallam: Al-ansar la yuhibbuhum illa mu'minun wa la yabghuduhum illa munafiqun. Ansarët nuk mund t'i doj vetëm sa ai që është besimtar, e nuk mund t'i urrej vetëm sa ai që është munafik, hipokrit. Allahu na ruaj të gjithëve prej hipokrizisë. Amin. Lo Zotin xhalla xhelaluhu që të jemi ne pa përjashtim gjithë për aty në njerëzve që Zoti Xhella Xhelaluhu i donë fort. Allahu Xhella Xhelaluhu i lutëm që të na mundësoj neve në jetën tonë që të bëjmë të tila vepra dhe të tila punë që të fitojmë dashurinë të madhit Zot. Fe inna huballahi lejse emanie. Dashuria për Allahun nuk është dëshirë. Inna ma hija akualun, wa amalun, wa akhlak. Dashuria për Allahun është në veprat e njerëzit, dashuria për Allahun është në fjalët e tij, dashuria për Allahun është në sjelljet e tij. Allahumma salli ala Muhammedin wa ala ali Muhammed, kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidun Majid. Allahumma barik ala Muhammedin wa ala ali Muhammed, kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. وارض اللهم عن الصحابة والتابعين والتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. وارض اللهم عن جميع المسلمين الأحياء منهم والميتين. اللهم اغفر لجميع المسلمين الأحياء منهم والميتين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم أعز الإسلام والمسلمين واخذل اللهم الشرك والمشركين. اللهم عليك بأعدائك أعداء الدين. اللهم أبرم لهذه الأمة أمر رشد يعز فيه أهل طاعتك ويذل فيه أهل معصيتك ويؤمر فيه بالمعروف وينهى فيه عن المنكر. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في كل مكان. اللهم انصر إخواننا في سوريا.
اللهم انصر إخواننا في سوريا، اللهم انصر إخواننا في سوريا، اللهم انصر إخواننا في فلسطين، اللهم انصر الإسلام والمسلمين في كل مكان يا رب العالمين. اللهم عليك بعدوك عدو المسلمين، اللهم شتت شملهم وفرق جمعهم، اللهم واجعلهم عبرة لغيرهم، اللهم اجعلهم عبرة للمعتبرين. O Allah, fali besimtarët dhe besimtarët, ata që janë gjallë për tyre dhe ata që kanë ndruar jetë. O Allah, o Zotë i gjithësisë, ndihmoj muslimanët dhe muslimanët kudo që janë. O Allah, ndihmoj besimtarët musliman kudo që janë. O Allah, ndihmoj vëllezërit tanë në Siri. O Allah, ndihmoj vëllezërit tanë në Palestinë. O Allah, ndihmoj vëllezërit tanë kudo që janë dhe kanë nevojë për ndihmën tënde, ja Rabbel Alamin. O Allah, shkatroj dhe poshtroj ata të cilët luftojnë Islamin dhe muslimanët, kushdo qofshin dhe sado qofshin. O Allah, derdh mbi ata njerëz që luftojnë Islamin dhe muslimanët, zemërimin tënd, hidhërimin tënd, mallkimin tënd dhe shkatrimin tënd në këtë botë përpara ahiretit. Amin, amin, amin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Aqimis salah, inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar, wa ladhikrullahi akbar, wallahu ya'lamu ma tasna'un.